إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Të ndërruar vëllezër, u kisha premtuar që do të flas për një çështje. Është një çështje e bukur që ka lidhje me besimin. Fatikisht kjo hyn tek temat tona, në të cilat ne kemi folur për çështjen e tezkijes, dhe këto fjalë janë fjalë të Ibn Qayyimit që ka marrë librin e tij me Darajat e Salikin. Që ne nuk po dalim farë nga tema, thjesht po qëndrojmë pak në një çështje që Ibn Qayyim ka sqaruar shumë bukur dhe ka folur për ta. Dhe kjo çështje hyn tek çështjet e moralit të lartë, për të cilat domethënë ka shumë nevojë besimtari. Çështja jonë është qëndrimi që duhet mbajë besimtari kundrejt atyre të cilët bëjnë padrejti. Qëndrimi që duhet mbajë besimtari i mirë kundrejt atyre që i bëjnë padrejti. Dhe më thënë drejtë, më në të më në kejë vëfëllë shumë bukur. Dhe ajo që në shqetson neve gjithë dhe të këfëllu nga vete ime më radhë, është ne nuk kemi gjikundi në lidhë me të pika. Dhe unë kur flasë këtu, mos kujtoni së unë jam burë me mirë sa jo. Por unë i flasë të fele që them me shpresë që këto të bëjmë për kujtim për mua, pas edhe për juve. Që ne gjithë përpiqen të përkujtojmë atë që do bishme për ne, jo se këtu ka do në dikush me mirë se sa tjetëri. Allah në falë gjunafat. Ka të rëgojmë në kejmë të që njëriu, njërzit në përgjësi, në njërzit dhe voqëm ka përqëllim, kanë 11 këndë vështrime kundrejt mundimeve që u vinë në njërzit. Kanë 11 këndë vështrime. Edhe ka treguar domosdoshmë që këto këndvështrime janë këndvështrimet e besimtarëve të devotshëm që e njohin Allahun subhanahu wa taala. Çdo njeri prej tyre këndvështrimeve është këndvështrimi i mirë, i dobishëm, besimtari prej tij merr sevape, edhe njerëzit në këto këndvështrime kanë njësoj. Çdo kush prej tyre zgjedh një ose dy prej tyre ose më shumë në bazë besimit që ka ai. Dhe ka treguar të parë thotë është këndvështrimi i kaderit. Kemi për qëllim fjalën këndvështrim, domethënë që disa njerëz e shikojnë domethënë atë padrejtinë që u bëhet, e shikojnë nga një aspekt. E shikojnë me një sy. Disa njerëz e shikojnë me sy tjetër, se njerëz e shikojnë me sy tjetër shumë rrallë. Njerëz ndryshojnë domethënë. Po di parë është këndvështrimi i kaderit. Në këtë këndvështrim njeriu e shikon çështjen me syrin e kaderit. Domethënë e di që çdo gjë është kaderi i Allahut. Dhe gjë ndodh me dëshirën e tij, me caktimin e tij. Edhe çdo lloj padrejtie që vjen prej njerëzve, atij i duket njësoj siç është i ftohti apo i nxehti apo smundja, apo dhimbja, apo era, ose domethënë shiu i tepërt ose mangësi e shiut, të gjitha këto kanë ardhur me dëshirën e Allahut. Kur dëshiron Allahu i madhëruar, ato ekzistojnë, dhe kur nuk dëshiron, ato nuk ekzistojnë. Dhe kur njeriu e shikon dhe sprovët që i vinë ati dhe padrejti që i bënë ati në këtë lloj aspekti, atëherë zemra e tij qetësohet. Edhe ai ka për ta ditur në formë të sigurt që çdo gjë nuk ndodh dot pa dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe po gjithsesi do Allahu nuk ka kush e kthe mbrapsh. Prandaj nuk ka arsye pse njeriu të trembet pasi merr vesh gjërat në këtë lloj forme. Ky është këndvështrimi i parë, këndvështrimi i kaderit, dhe më thon drejtën kaderi është nga gradat e larta të imanit. Një person i cili beson me të vërtet kaderin nuk ka vend, domethënë ajo frika në zemrën e tij. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu." Që Allahu më dhuroj çdo fatkeqësi që vije, ajo ndodh me lejen e Allahut. Edhe kush e beson Allahun, Allahu ja udhëzon atë zemrën. Ka thënë dietarët të shkrinë këtë ajetit. Thotë këtu flitet për një person i cili e di që çdo gjë që i bie me caktimin e Allahut. Për këtë arsye ai çfarë bën? Dorëzohet. I dorëzohet Allahu subhanahu wa taala dhe
e lidh çështën me Allahun e Madhëruar, pra ne thotë Allahu i Madhëruar, o me yu'min billah, dhe kush beson Allahun, Allahu ja udhëzon zemrën. Do të thonë besojnë që kjo gjë që i erdhi për Allahun subhanuhu teala. Kjo është ajo që quhet domthonë meshhedul qadar, këndvështrimi i kaderit. Këndvështrimi i dytë është këndvështrimi i durimit. Disa njerëz e shikojnë domthonë ato padrejtësitë që u vijnë për tjerëve ose mundimet që u vijnë për njerëzve me këndvështrimin e durimit ose i shikojnë ato me syrin e durimit. Dhe ky lloj njeriu shikon më që është detyrë që duroj, shikon se çfarë vlerë lart ka durimi, shikon çfarë shpërblimi ka dhënë Allahu më dhur për durimtarët, edhe se çfarë përfundimi të mirë kanë durimtarët dhe çfarë gëzimi u jep Allahu në fund fare. Dhe kjo lloj gjëje e shpëton njeriu në ky lloj këndvështrimi dhe ky lloj shikimi që shikon ka atëja durimin kaq të rëndësishëm dhe në bazë këtij shikimi ai vepron. Kjo lloj gjëje shpëton njeriu nga pendimi ose nga keqardhja e mos hakmarrjes. Sepse njeriu zakonisht kur bëhet padrejti dëshon të hakmerret. Dhe kur njeriu nuk hakmerret, ngjeret në zemrën e tij një lloj domethënë në brengë, pse nuk u hakmor. Ndërsa një person i cili i shikon gjë me këndvështrimin e durimit, çfarë problemi ka dhënë Allahu për durimtarët e mëradhë, çka ka përgatitur Allahu ditën e gjykimit për ta, atëherë ky domethënë nuk ka vend fare, domethënë nuk ka vendos, nuk ka lënë vend në zemrën e tij për të hakmarr. Pastaj thotë Ibn Qayyim, sepse thotë, çdo kush që hakmerret për veten e tij, ai thot patjetër mbas hakmarrjes së tij, mbas hakmarrjes do t'i vijë thot pendimi, do pendohet om se e bëri këtë gjë. Thotë dhe ky person thotë, a ka për ta marrë vesh kur nëse do hakmerret, thotë ka për ta marrë vesh në ky lloj njeriu që nëse ky nuk duroj me dëshirën e tij ka për duruar me pahir, nëse nuk duron me hir ka për duruar me pahir. Kjo është dhe ka bërë Allahu jetën. Kush duron me dëshirën e tij është fituar dhe kush nuk duron me dëshirën e tij ai do apo zot do duroj ose mos do duroj, atë do t'i vijë që saktuar për Allahut. Siç kanë thënë domthonë arabët një fjalë turqë thotë me lem yasmir ala kelime sami'a kalimat. Kush nuk duron një fjalë, atij do t'i vijnë shumë fjalë. Kush nuk duron një fjalë që i vjen domthonë për njerëz, do t'i vijnë shumë fjalë tjera. Prandaj njeriu në këtë lloj domthonë aspekti shikon gjëra që pa durim nuk ka fitore. Siç ka thënë Omer radhiyallahu anhu thotë gjetëm thotë që jeta më e lumtur ishte tek durimi. Allahu na dhurofte atë. Këndvështrimi i tretë është këndvështrimi i faljes dhe i butësisë. Kur njeriu e shikon këtë lloj gjëje dhe nuk e shikon gjëra në këtë lloj forme, shikon aty domethënë mirësinë që ka përgatitur Allahu për atë që falin dhe ëmbëlsinë e faljes dhe kënaqërinë që fiton njeriu që fal. Thotë ky lloj personi që e shikon gjithë këto gjëra tek falja, ky thotë nuk barazon në faljen asgjë. Përveç se nëse ky thotë i ka sy dhun të verbër, nuk shikon. Edhe sa herë që robi fal, Allahu i mëdhëruar i ashton më shumë kënaqërinë. Siç është transmetuar diçka e tillë nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Domthonë ky lloj njeriu është rehatuar. Sepse ky thotë sa herë që i bëhet padrejtësi, domethënë, kjo se nuk ka mundësi që të hakmerret, por ai dëshon për hir të Allahut i fali. Të fali sepse falja e ngrihet të ngrada të larta tek Allahu subhanahu wa taala dhe e bën atë që të jetë më i afërt tek Allahu subhanahu wa taala sa ata të cilët hakmerren. Dhe është provuar thotë Ibn Qayyim, që çdo person që hakmerret për veten e tij, thotë ai është ai po shtrohet. Ndërsa ai person i cili fal, ai ka për të ngjitur ëmbëlsinë, qetësinë dhe krenarinë faljes së tij që ai domethënë ka domethënë e ka falë njerëz domethënë. Këndvështrimi i katërt. Thotë Ibn Qayyim, këndvështrimi i katërt është këndvështrimi i kënaqësisë. Dhe ky është një këndvështrim më i lartë se sa falja. Mirë, por kjo thotë kjo lloj gjëje nuk arrihet për çdo kujt. Kjo lloj këndvështrimi arrin vetëm disa njerëz, ata njerëz të lartë, të cilët kanë arritur një gradë të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Domthonë, jo vetëm që ky. Domthonë, jo vetëm që ky person nuk hakmerret, jo vetëm që ky i fal, por dhe është i kënaqur me atë që ka ardhur. Jo i kënaqur për robin, por i kënaqur për Allahu subhanahu wa taala, sepse ai e di që çdo gjë që vjen prej Allahu subhanahu wa taala. Sepse ai thotë di që çdo gjë që vjen, don ajo vjen prej Allahu subhanahu wa taala, thotë dhe përderisa vjen prej Allahut më dhuruar është i kënaqur me atë që i vjen prej tij.
Dhe kur kënaqet me atë që vjen prej Allahut, atëherë ta di thotë që kjo është grada aty që duan Allahu subhanahu wa taala. Domthonjë një person i cili do Allahun, kënaqet me atë që vjen prej Allahut më dhurë. Tregohet një që një prej selefëve, si shikon njerëzit gjunafe, domthonjë. Një prej selefëve, domthonjë e shan dikush ose godet dikush me radhë. Edhe ky domthonjë në këtë moment kujtohen gjunafet e tij. I kujtohen gjunafet e tij. Edhe domthonjë ideja e përgjithshme domthonjë qëndrimi i tij domthonjë që tregon domthonjë që ai vetë nuk u morë nxitur për këtë personi, por shikoi domthonjë se si Allahu subhanahu wa taala domthonjë i solli një person till që ti ti fshi gjunafet. Dhe shikoi domthonjë diçka të mirë tek ai gabimi që domthonjë bëri dikush tjetër kundrejt tij. Ne ishim një lloj përfitimi në të vërtetë dhe u kënaqëm atë që i dha Allahu subhanahu wa taala. Dhe kush nuk kënaqet me ato që i jep Allahu i madhëruar, dhe kush zemërohet dhe ankohet për atë që ka dhënë Allahu i madhëruar, atëherë kjo është argument, është fakt që ai është gënjeshtar nëse pretendon që i do Allahu subhanahu wa taala. Ka thënë një poet, Ibn Qayyim ka thënë një poet thotë min ajli ke ja'altu khaddi arda lish-shamit wal-hasudi hatta tarda. Thotë një poet, për shkakun tënd thotë unë kam vendosur faqen time në tokë për atë i cili domethën kënaqet kur unë ndiem keq dhe për atë që më ka haset derisa ti të kënaqesh. Domethën ai person i cili jep për Allahun subhanuhu teala, ai duhet kënaqet, duhet të kënaqet me atë që i jep Allahu i madhëruar. Dhe mos mërzitet për asë që i sjell Allahu subhanuhu teala, përderisa ai e ka lidhur punën tim me Allahun e madhëruar. Domethën jo vetëm që duhet ta fal, ti fal njerëzit, po s'ka punë fare me njerëzit. Gjithçka që ti je lidhur me Allahun e madhëruar, nuk është lidhur me krijesat. Mbi këtë pas e thotë Ibn Qayyim është grada e bamirësisë. Dhe grada e bamirësisë është më e lartë akoma se këto tjera që kaloi. Dhe kjo është njeriu ta kthej të keqen me të mirë. Domthonë, nëse dikush i bën keq, i bën padrejti, domthonë ta kthej atë me të mirë. Dhe kjo lloj gjëje normalisht ka për të lehtësuar atë problemin. Sepse ai e kupton që në këtë rast ai ka fituar tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë lloj raste ai kupton domthonjë që ai në të vërtetë ky person që i bën padrejti, ky në të vërtetë i ka marrë domthonjë ato të këqija, siç tregohet që Hasan al-Basri mori vesh një person fizikisht të keq për ta. Edhe i çoi një pjatë me hurmë arabe. Edhe i tha, nuk gjeta asnjë mënyrë të mirë, më të mirë sa kjo për ta shpërblyer për sevapet që më dhe. Nuk gjeta një mënyrë më të mirë sa kjo për ta shpërblyer edhe për sevapet që më dhe. Që çfarë bamirësi. Pse? Sepse i dha sevape. Që i thotë ky person është i fituar në të vërtet. Prandaj i thotë sepse ai të ka dhuruar të sevapët. Prandaj ti je i fituar. I ka fshirë nga fletori i tij edhe ka vendosur fletoren tënde. Prandaj ti duhet ta falenderosh atë, t'rregosh më mirë se ndaj tij në një formë më të mirë se sa ai. Edhe këtu do të vlen gjithashtu edhe të që njeriu të përfitojë çështjen e dhuratës. Domthonë sikurse thotim në thonë, sikurse ky person të dhuroj ti ato punët e të mira, ti atë duhet bësh më bujar se ai dhe ti dhurosh atë diçka, domthonë për dynjas. Që ti domthonë ta vërtetosh me të vërtet që ti e ke fituar domthonë ato sevapë të cilët ti i morë prej tij. Edhe ti je i sigurt domthonë që ai nuk ka për të kthyer më mbrapsht. Edhe pastaj nuk ka një shembull të tillë ka atë shumë. Dhe për një prej tyre është ai që ka ndruar Ibn Qayyim. Gjithashtu, ajo që ja lehtëson njeriu çështën është që rregulli ka vendosur dietar që thot el jazao min jinsil amal. Thot shpërblimi është në bazë punës. Kështu që nëse puna jote kundrejt atij që të bën ty keq është e ti e fal atë, e tregosh bamirës ndaj tij, edhe pse ti ke nevojë dhe i dobët dhe i vobekt më radh, atëherë të njëjtën gjë do bëjë dhe Allahu subhanahu wa taala me ty. Unë ti tregosh bamirës ndaj tij që bën keq ndaj teje. Edhe pse ti ke nevojë për ato sevape më radh, atëherë Allahu subhanahu wa taala tregon bamirës ndaj teje dhe të fal ty, ti fal gabimet e tua, sikurse ti domthoni falë gabimet në robërve të tij. Edhe shembuj të tillë domthon ka nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam të shumtë. Këndvështrimi 6 është këndvështrimi i pastërtisë së zemrës. Edhe kjo dhe këndvështrimi, thotë Ibn Qayyim, është këndvështrimi shumë i lartë. Kushe e njefëtë dhe e shionëtë, nuk mundet që zemër ti të prokopohë me diçka tjetë përveç ti. Edhe nuk ka mundësi që një person, kër e shionë këtë dhënë që të kërkoj të hakmerët, e të kërkoj që të zbrazit të që ka në karorin e titët.
Edhe ky këndvështrim do thotë që njeriu e pastron zemrën e tij dhe e përkupon atë vetëm atë gjë që janë të dobishme, nuk merret me njerëz. Domthonë nëse ti do kesh gjithmonë mendin që ky më bëri shumë, të lloj forme, atëherë gjithmonë do përkupohesh me gjëra të tilla dhe njerëzit domthonë do të kesh në zemrën tënde do të ta ngarkojnë zemrën aq shumë sa dhe namaz dhe çdo lloj kohë ti do kesh mendin që o bom bëri kështu, ti bëj kështu, më bëri këtë formë, ta kthej këtë forme. Ndërsa kur ti zemrën e ke pastruar, je i qetë, nuk ke probleme të tilla fare me njerëzit. Ti ke hallin tënd dhe ka hallin e tyre, edhe zemrën ti e përkupon me atë gjë që janë akoma të dobishme se sa të merresh me këto. Dhe kjo është e pastërtia e zemrës. Njeriu nuk përkupon me gjë të tilla. Por shikon domosdoshmë që është më dobishme për imanin e tij. Edhe ç'është e vërteta, kur njeriu përkupohet me gjëra të tilla, ai humbet për imanin gjatë mëdhaja. Sepse zemra është e dobët. Dhe Allahu i madhuar në zemër vetëm një zemër ka për njeriu. Nuk mund të përkupohet me shumë gjëra. Por do përkupohet me atë që është më e rëndësishme për ta. Edhe kur gjë më e rëndësishme për to është imani, atë duhet të zbrazë përveç imanit gjërat e tjera të nxjerrë nga zemra. Dhe nëse për të gjë më e rëndësishme hakmarrja kundër njerëzve ose ta kemi ndërta mbrik shumë të forme, atëherë ky domethënë normalisht nuk do përkupohet me imanin, po do të psohet imani i tij. Këndvështrimi i 7 është këndvështrimi i sigurisë. Dhe ky këndvështrim është i njeriu domethënë i cili nuk hakmerret. Ai domethënë është i sigurt se nuk ka kusht, domethënë që kur ti nuk hakmerresh, domethënë normalisht ti domethënë nuk e për të bërë armiq. Nëse ti do hakmerresh, atë ti ke për të bërë armiq. Dhe kjo normalisht domethënë që nuk e ka domethënë atë përfundimin e mirë, se mund të një armik të cilin ti e nënvlerëson të vijë për ti çdo e keqe. Ndërsa nëse ti fal edhe nuk hakmerresh, atë ti je i sigurt domethënë prej shpëtimit të kësaj domethënë armiqësie. Këndvështrimi 8 është këndvështrimi i luftës. Ky është një këndvështrimet më të bukura që ekzistojnë në këtë temë. Ka thënë në këndvështrimi, ky këndvështrim është i njeriu të shikojë prej mundimit të njerëzve, domethënë shikoj që ky mundim që vjen prej njerëzve i vjen nga që ky po lufton rrugt të Allahut subhanahu wa taala, po i urdhëron ata për të mira dhe po i ndalon ata nga të këqijat dhe po përpiqet të ngrejë fenë në Allah, të ngrejë fjalën e tij. Ky person e ka shitur veten e tij Allahu subhanahu wa taala, edhe pasurinë e tij, edhe nderin e tij me çmimin më të lartë. Prandaj, nëse ai dëshiron që kjo tregti të shkojë në vend, edhe ky të marri mallin që e ka blerë, atëherë që ta meritoj ky këtë malli, atëherë ky nuk duhet kërkoj hakun e tij tek krijesat. Zoti kërkoi hakun e vet tek krijesat. Domthonë nëse ky person, domthonë për shembull, nëse një vjen një person dashi dhe i fton njerëz në rrugt të Allahut. Edhe ata e shajnë, e ofendojnë, ka mundësi të rrafin, çka do të profetëve? Atëherë kur ky dëshiron të triumfojë, është gabim për të që ky të shkojë kërkoj pasi do të marr hakun filanit. Të marr hakun. Kjo nuk funksionon. Te ky lloj personi i cili pretendon se hakun e tij e ka tek Allahu subhanahu wa taala. Nëse ai është i kënaqur me këtë lloj akt marrveshje që ka bërë me Allahun subhanahu wa taala, në cilin ai ka shitur veten e tij, nderin e tij, pasurinë e tij dhe çdo gjë që posëdon për fituar xhenetin, atëherë hakun e vet e ka tek Allahu dhe tek krijesat. Edhe kjo ide është e vërtetuar me argumentet e Kur'anit, argumentet e Sunetit, gjithashtu edhe të ixhmaut sahabëve. Dhe po shikosh profeti sallallahu alaihi wasallam u largua nga Mekka me gjithë shokët e tij. U largua nga Mekka. Lan shtëpitë e tyre, lan katëditë e tyre me radhë, shkuan me dinë 10-19 vjet. Mbas 10 vjetësh u kthyen edhe një herë në Mekë fitimtar. A u kthyen sahabët në shtëpitë e tyre për të marrë hakun e tyre, për të thënë që fyshë hakun jonë ta marrim më? U kthyen më? Nuk u kthyen më. Pse? Sepse ata e lanë Mekën dhe çka kishte brenda saj për hir të Allahut, dhe përderisa e lanë për hir të Allahut, çka lihet për Allah nuk merret më, sepse ajo është lënë për hir të Allahut subhanuhu teala. Gjithashtu tregohet që Omer radhiyallahu anhu kishte një kal. Edhe këtë kalin e jep në rrugt të Allahut. E jep në rrugt të Allahut subhanuhu teala, edhe ai person që kal shumë i mirë, thotë ai Omerin përcjellë shumë kal i mirë. Edhe ky person i cili e mori, e shiti për pak lekë. Dhe unë e pashë në tre kishitëshë dhe i thashë e dukur e lotë, si me ndonë, a ta blej dhe njësi shkallë shumë mirë, unë e thashë për të lotë, po i shëndë në diska shumë tullët, a blej, i tha për jëtë sërëm, jo mos e blitë, sepse ti e ke dhëmë për hirtë Allah, mos e blitë ma tha. E ke dhëmë për hirtë Allah, nuk blitë ma e. I dhashtu, në diska e tilë ka ndodhur dhe, kur ndodhi beteja e muslimanve me Murtadinë, me ta të cilët dezertuan fen islame. Edhe u vra kush u vra,
edhe shpëtoi ku shpëtoi, e fituan muslimanët të betejë. Në fund fare u tha Abu Bekri atyre robërve që i kapën robër, domthonë që do të cilët shpëtuan dhe nuk u vran prej atyre do të cilët kishin lënë fen, u tha atyre duam që të na shpaguani, domethënë atë dijen, dije në gjuhën arabe quhet domthonë shpagesa që bëhet për një person që vritet. Kur vritet një musliman, shpaguhet domthonë 100 deve. Duhet i shpaguani, thot Abu Bekri. Dhe i thot Omer, jo thot. Absolutisht thot. Ata do të cilët kanë vdekur, shpërblimin e tyre kanë tek Allahu. Shpërblimin e tyre kanë tek Allahu subhanahu wa taala. Ata nuk marrin asgjë. Por derisa ata janë ngrit për hir të Allahut, edhe kanë bërë përshëndetje për hir të Allahut, atëherë ky person nuk duhet kërkoj hakmarrjet e njerëzit. Prandaj domethënë kjo lloj gjë duhet të jetë më së qartë tek të gjithë ne. Nëse ne duam ngrihemi për hir të Allahut, atëherë nuk presim që ne të hakmerrhemi prej atyre të cilët në armisojnë, në shajnë, në luftojnë, në më radhë, për kundërzi, du të përpijgjemi që zemër tonë të jenë të gjera për t'i përfshirë dhe ata tek e vërteta që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, edhe t'i presim ata me zemër të gjera. Tregon në Ibn Qayyim gjithashtu që Allahu subhanahu wa taala në ka treguar për Luqman, që i thot djalit të tij: وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Thot urdhëro për të mira, ndalo nga të këqija, duro për atë që të bie, se kjo është nga gjërat më të vendosura ose nga vendosmërit më të mëdha. I thot urdhëro për të mira, ndalo nga të këqija dhe bëj durim për atë që të godet. Sepse urdhri për të mira, ndalimi nga të këqija patjetër që ka me vetë dhe sprovën. Nuk ka mundësi një person të urdhëroj njerëz për të mira të ndalojnë nga të këqija që mos provohet. Prandaj dhe Luqmanit të dalit titot, në basë të urdhosh për të vendonë në të këshijat, atëherë dura. Sigur se të regohet prej, në më tënë, Uesën Koran, i cili ka thënë një fjallë të madhe, Uesën Koran në kënë gjubër të, ka qenë një nga tabinët më të dëvoqëm, e ka lavdurur profetës sëlem, edhe pse nuk e ka parë, edhe i ka thënë sahabëve kërkojnë e ti, që të kërkojnë falje për ju, sepse ai domthonë është një dëvoqëm. Edhe ka thënë Uesën Koran, urdhri për të mira, edhe ndalimi nga të këshijat, nuk më ka lënë as i shok. Urdhri për të mirë ndalim nga qesë më nga nësi shokët. Dhe këj ka sakrifiku shokët për i të laut. Zduan, zduan. Unë urdhri për të mirë, ata ikin, e tikin, mërzitën, problemin tyre. Pasë të të kajim, kush ngrihet për hir të laut dhe mundohet për hir të laut, Allahu ja ka bërë haram ati hakmarë. Shkojnë se fjale madhë është kjo? Po e përsis dhe njëherë. Thë të të kajim. Fëmën kama lillah, hatta u dhije fillah, harram Allahu alejhi l'intiqam. Kush ngrihet për hir të Allahut, ngrihet dhe thot vërtetë njerëz për hir të Allahut, dhe mundohet për hir të Allahut, Allahu ja ka bërë haram këtij hakmarrin. Ti e ngrit për hir të Allahut, atë përdesë ngrit për hir të Allahut, atë shpërblimin e ka tek Allahu, nuk e punë me krijesat. Krijesat s'ka punë me tati, krijesat konzdorojnë sikur janë gur që po bi nga qielli ose gur që po bi nga malet, edhe ti ka si Allah për të sprovuar ti. Kush janë krijesat? Krijesat këto, krijesat ato. Në ti ke punë me Allahun, doli për të Allahut, atëherë çdo gjë merr vetëm tek Allahu subhanahu wa taala, nuk e punë krijesat. Prandaj do të them, e ka haram ky lloj personi. Dhe kjo vëllai, kjo është shumë e rëndësishme, se po të shikosh shumica e muslimanëve, të cilët pretendojnë se mbartin vërtetën. Ata kur dalin përpara njerëzve, përpiqen që të hakmerren për atë që ata pretendojnë se kanë vërtet, hakmerren për vetë të tyre. Nuk po flasim këtu për rastin ku një person nxehet për hir të Allahut, sigurisht se profeti sallallahu alajhi wasallam pa një person i cili kishte vënë unaz për arin dorë. I tha herën e parë, herën e dytë, herën e tretë, nuk u bin. Herën e fundit profeti sallallahu alajhi wasallam ja mori me forcë unazën, ja hoqi nga dorë me forcë dhe e hodhi për tokë profeti sallallahu alajhi wasallam. Po flasim për rastin kur ai të mundon ty si person. Ç'do të bësh ti? Ç'do të bësh ti? Ti do të bësh të lloj gjëje që përderisa ti. Domethënë e kupton dhe e di që ai po të mundon vetëm për hir të Allahut, atëherë detyra e jote është ti mos hakmerresh për veten tënde. Por ta shikosh kjo është për Allahun subhanuhu teala dhe unë shpërblim për vetëm për Allahun më dhur para asaj tjetër. Këndvështrimi 9. Këndvështrimi i mirësisë. Edhe kjo është në disa aspekte. Aspekti i parë është që njeriu të shikojë se çfarë mirësi i ka bërë atij Allahu që e ka bërë si mazlum, që të bëhet ti bëhet pa drejtësi, nuk e ka bërë dhalim të pa drejtë. Domethënë, kemi dy njerëz. Njëri është i pa drejtë, tjetri është ai i cili është bërë pa drejtësi. Kush më e mira? Ti je i që më pa drejtësi të tjerëve apo ti je tjetra që më pa drejtësi ty? Patjetër, nuk ka tretë. Nuk ka për shkak as ti bësh as të bëj. Kjo nuk ekziston, sepse Allah ka krijuar këto dy njerëz në këtë formë, të sprovojë njerëzit.
Atë do jesh ose i personi i cili i bën padresi të tjerëve ose i personi që të bën padresi të tjerat. Atë nëse nuk ka tretë, më mirë pranon të bëj padresi, sepse në çdo rasti je ti i fituar, sepse e para gjë një, për padresi që të bëjnë, ti ke gjithë sevapet tek Allahu. E para. E dyta, nuk ka kush të kërkon ditën e gjykimit ty hakun e vet, sepse ti s'ke hyrë dikush, dikujt hak pa atë kanë hyrë ty. Prandaj tregohet që në kohën e fitnes profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë sahabëve, edhe në kohën e fitnes sot merreni shpatën dhe thyjeni pas shkëmbit, thotë. Që mos vrasë njerëz pa padrejtisht. Thyjeni pas shkëmbit, thotë. Dhe thotë bëhu robi Allahut, që i jesh bër padrejti dhe mos u bëj robi Allahut që i bën padrejti të tjerëve. Kështu që në këtë momenti kur njëri të bëj padrejti, ta shikoj çështën me këtë lloj këndvështrimi, thotë elhamdulillah që s'ka bërë mua Allahu më ti, që të bëj të bëjmë çafrope. Alhamdulillah, kjo mirësi për Allahut. Kupton kjo mirësi, po kush e ndjen? Ai që e kupton çdo thotë kish besim. Këndvështrimi i dytë. Ose më falni, ajo aspekti i dytë të ky këndvështrimi, të këndvështrimi i mirësisë, thotë, ta shikosh thotë se çfarë mirësi ka bërë Allahu më dhuar duke të falur gjunafat. Sepse çdo gjë që i bie besimtarit, çdo stres, çdo hall, çdo mundim, më anë të këtyre Allahu më dhuar i fal atij gjunafat. Edhe në të vërtetë, këto lë mundimesh, këto janë ai ilaçi, ishte ilaçi, më anë të së cilit Allahu më dhuar nxjerr nga zemra e robit smundjen e gjunafeve. Smundjen edhe gjurmët e gjunafeve. Thotë Ibn al-Qayyim, prandaj kush kënaqet që ai ta takoi Allahun me të gjitha smundjet, pa u kuruar në dynja me ilaçin i cili i sjell shërimin, ai në të vërtetë është mendje lehtë dhe është i shkatëruar. Është i humbur. Po përsëri edhe një herë thotë Ibn al-Qayyim, ai person i cili është i kënaqur që ta takoi Allahun me të gjitha smundjet, pa u kuruar në dynja me ilaçin që e shëron këtë smundje, ai në të vërtetë është i humbur edhe mendje lehtë. Dhe thotë Ibn al-Qayyim, thotë mundimi që të bëjnë dy krijesat është si ilaçi i hidhur prej doktorit i cili është doktor bamirës dhe si thoshim më shishëm ndaj teje. Prandaj mos shikohet hidhtirën e ilaçit dhe mos shikohet që ti urren atë ilaç. Por shiko se kush po të jep të ilaç dhe shiko se çfarë mëshirë të madhe ka ky që po të jep të ilaç. Thotë i cili ta ka vendosur atë dhe ta ka dërguar domthonë ilaçi, thotë edhe ka dërguar këtë lloj personi, i cili në vërtetë ai duhet të më padrejti, edhe thotë ta ka sinë thotë formën që për ty është dobishme edhe për të është dëmshme. Domthonë dobia jote është tek dëmi i ti. Dhe kjo është mirësi për Allah subhanu teala. Gjithashtu thotë shikoj njeriu tek mirësia që tek mirësi do të shkojnë aspektin e mirësisë se që sprova nuk është më e rëndë se çfarë është. Domethënë, kur ka një sprovë njeriu, shikoj ata që kanë sprovë më të mëdha. Edhe ta falenderoj Allahun që sprova nuk është më e madhe. Dhe nëse ka sprovë të mëdha, domethënë sprova në trupin e tij, më radhë shikoj që sprova e tij nuk është në fenë e tij, sepse sprova më e rëndë është sprova e fesë. Siç tregohet që Omerit Allahu thoshte, por çdo sprovë që mbije unë shikoj disa mirësi të Allahut, një prej tyre është shofthot që elhamdulillah thotë që kjo sprovë nuk është fentime. Shof gjithashtu thotë që kjo sfor nuk është më e madhe se ç'është. Domthon mund të ishte edhe më e madhe akoma, por Allahu më dhuron se ka bërë më të madhe. Kështu që njeriu dhe në sprova shikon mirësitë të Allahut subhanuhu teala. Po qëse do një do shikoj besimtari edhe nëpër sprova mirësitë të Allahut, atëherë është i fituar. Gjithashtu njeriu shikon domthon tek to mundime që i vijnë dhe sprova, shpërblimin e madh ditën e varfërisë dhe siç tregohet në një ether, në një hadith që njerëzit do ndërrojnë ditën e gjykimit sikur lëkuar dhe tyre të priteshin me gërshër kur të shikojnë se çfarë shpërblimi të madh ka përgatitur Allahu për ata që janë sprovuar në dynja. Edhe njeriu do gëzohet shumë ditën e gjykimit kur i shikojë që njerëzit kanë për të dhënë sevape ose kur njerëzit kanë për të marrë gjunafet. Do gëzohet po që të gëzohet ditën e gjykimit çfarë do të hidhërosh dynja. Kështu që personi që është i zgjuar dhe e njeh mirë vlerën e imanit dhe vlerën e përfundimit mirë tek Allahu subhanahu wa taala, ai nuk mërzitet prej mundimit që i bën njerëzit, por e shikon këto gjëra, domethënë të gjitha këto mirësi prej provave dhe përfiton prej tyre, domethënë këto lloj vlerash. Këndvështrimi 10. Këndvështrimi 10 është këndvështrimi i shembullit. Njeriu shikon domethënë tek mundimi që i bën njerëzit shembullin e lartë të profetëve. Edhe
personi që është logjikshëm shikon të profetët e Allahut, të njerëz të zgjedhur, të krijesat, të krijesat Allahut që janë zgjedhur, shikon që ata kanë qenë njerëzit që janë sprovuar më shumë se çdo kusht tjetër. Siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam hadithën e saktë, që njerëzit sprovohen pas besimit. Çdo kusht pas besimit. Më të lartë janë profetët, pastaj ata që vinë pas tyre, pastaj vinë pas tyre më radh. Kështu që njeriu sa më i devotshëm të jetë, aq më shpejt do sprovohet. E thotë më kemi një fjalë shumë bukur, do thotë shoku, edhe nasi ileihim asra min as-sayl fi al-hudur. Po dhe mundimi që u japin njerëzit, njerëzit, ignorantët që u japin profetëve dhe njerëzve të devotshëm është më i shpejt se sa lumi thotë që zbret nga lart. Se si Allahu subhanahu taala njerëz të devotshëm gjithmonë se sprova, bam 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 i godet. Çka më kujt një çka ka vetëm hallë sprova, sprova, normalisht sprova sepse Allahu do ta pastroj, do ta ngrej lart. Derisa ky njeri të heci në faqen e dhëut dhe nuk ka asnjë gjunaf. Dhe kush kënaqet, kënaqet Allahu me të, dhe kush nuk kënaqet, Allahu subhanahu taala jep atij domethënë atë gjunafin që ai nuk u kënaq me caktimin e Allahut subhanahu taala. Dhe historitë e profetëve në popujt e tyre janë të shumta, të njohura. Edhe profeti sallallahu alajhi wasallam kur shkon tek Warqa ibn Nawfal, në fillim fare të dawës tij, i thot Warqa ibn Nawfal, thot letukadhabanna wala tukhrajanna wala tu'dhayanna, po do të përgjinë shtrojnë, do të nxjerrin, do të mundojnë. Edhe i thot gjithashtu çdo kush që ka ardhur si puna jote, që ka sa domun profecin, ai është munduar, domun kanë armiqësuar njerëzit. E kanë armiqësuar. Edhe i thot profeti sallallahu alajhi wasallam, do nxjerrim popullin, domun çka kanë bërë unë? Çka kanë bërë? Në kohë që gjithë populli i tij donte profetin sallallahu alajhi wasallam, donin, ka qenë njëri i respektuar, të gata gjithë donin, dinin që ai nuk gënjente kurrë, ishte besnik e vërtet. Ka mundsi një person kaq i mirë që ta nxjerr popullin vet? Nuk ishte përfituar profeti sallallahu alajhi wasallam që ata njerëz kur të vinte vërtet do ta urrënin vërtetën, edhe për shkak të kësaj ata do ta nxjerrin edhe do bëhesh shembull për besimtarët, që çdo kush që ngrihet për hir të Allahut ai do mundohet. Edhe ky është shembulli i profetëve. Kështu që nëse një person ka sprovë në të vërtetë, kjo nuk është shenjë e keqe, se njerëzit sot mendojnë që kush ka sprovë, kjo është shenjë e keqe për ta. Në kohë që ka sekondata, kush ka sprovë, kjo është shenjë e mirë për ta. Sikur, domethënë, merr atë më të keqen, që Allahu ta hodhë të sprovë për shkak një gjunafe që ti e bëre. Ti je i sigurt që Allahu subhanahu wa taala po të donte, nuk ta hidh tek këtë lloj dënimi në dynja për sprovën për gjunafin që bëre. Po ndonëse ta hidhte. Edhe të lindë që ti të zhytesh edhe më keq në gjunafin tatë, ti mos e kuptoj çfarë që ti në gjunaft mashtrohesh siç mashtron shumica e kafirave. Por Allah më dhon nga mëshira e madhe që kishte ndaj teje, ç'bën me ty? Kur ti e bën gjunaf, aj më njëherë ndëshkimin, bam. Ti gjunave ndëshkimin që ti zgjosh nga gjumi, një. E dyta, që Allah do t'i falë gjunafin. Ti e bëre gjunave, ta falë direkt duke thënë sprov. Domthonë po të mëshiron. Domthonë në vërtet po të mëshiron. Prandaj kur besimtari shikon edhe tek dënimi që hedh Allah robën në dynjë, bërin gjunaf dhe i hodhë Allah një lloj dënimi. Kur shikon prej këtij këtë lloj gjëje në vërtet ia shton më shumë dashurinë për Allahun subhanuhu teala dhe bën atë që ai ti i dorëzuar ndaj çdo gjë që vjen prej Allahut më dhëruar. Edhe thot me vetë besimtarin këtë momenti, kur kjo është gjendja e Zotit tim me mua, kur unë kundërshtoj atë, ai me mëshirën e vet më jep sa i lartë mua për të pastruar. E po si do jetë gjendja ime me të nëse unë i bindem atij dhe nuk e kundërshtoj urdhën e tij? Normalisht dhe Allahu subhanahu wa taala do jetë më i mirë ndaj meje dhe do jetë më i mëshirshëm. Pastaj thotë Ibn Qayyim, a nuk është i kënaqur robi që ai të ketë shembull njerëzit më të zgjedhur dhe njerëzit më të veçantë, të cilët janë sformuar në bazë gratë të besimit. Edhe nëse dëshiron thot të njohë domun këto rrugë, le të lexoj se çfarë sprovash kanë kaluar dietarët. Domun shikoni vëllezër, njerëzit më të mirë të shoqërisë sa kush janë. Njerëz më mishë të çdo shoqërisë sa kush janë. Janë profetë, pas profetëve janë sahabët, pas tyre tabinët dhe prej tyre njerëz më të devotshëm të sahabëve tabin kush janë dietarët e tyre. Edhe pas dietarët më radh ata cilës zbatojnë fenë Allahut. Edhe po të shikosh të jeta e shumicës dërmuese dietarëve të njohur, ndër tjetër do shikosh të jetën e tyre, lindin filan kohë, vdiqin filan kohë, u thoi për të kërkuar dijen dhe ndër të tjera u sprovua me këto sprovash. Është e pandashme që çdo njeri prej tyre të sprovohet. Të gjitha këto sprova janë pjesë e pandashme rrugës, me anë kësaj njeriu kupton që përdesa
këta janë shembullin e lartë, alhamdulillah, është i qetë për të lëgjeje. Ky është shembulli këta njerëz të voçëm, atë pas provave nuk ka. Domthon, për kësaj kupton njeriu që nuk duhet që njeriu të zbrapset për provave, të largohet. Nuk është nuk do të thotë që njeriu ti kërkoj provë, por patjetër që njeriu do të provohet nëse ai do të tregojë njerëz të vërtetën. Për këtë arsye do të bëj durim. Pastaj thotim Qaim dhe për këtë çështje ka shkruar Ibn Abdul Barr një libër të cilin e ka quajtur Mihanul Ulema, sprovat e dietarëve. Kështu një libër me Ibn Abdul Barr në cilin ka treguar për sprovat e dietarëve dhe ne kemi folur një mësim të veçantë për sprovat e dietarëve dhe u kemi treguar disa sprova që kanë kaluar dietarët me në rrugën e urdhë për të mirë ndalimin e këqijat. Dhe aspekti 11 është aspekti i tauhidit. Tauhidi është gjë më e madhe që ka njeriu këtë jetë. Është arma më e fortë kundër armikut të tij. Dhe është pasuria më e madhe që posedon njeriu dhe kapitali më i madh me cilin besimtari takon Allahun e mëdhuruar. Një person që nuk ka tauhidin, ai e ka humbur luftën kundër shejtanit. Ai e ka humbur tregtinë me Allahun subhanuhu teala. Dhe tauhidi është grada. Grada më e lartë e tauhidit është njeriu ta pasuron zemrën e tij për çdo gjë tjetër përveç Allahut. Dhe një person i cili ka mbushur zemrën e tij vetëm me tauhidin e Allahut, me dorëzimin e tij, me dashurinë e tij, me sinqeritet, nuk ka vënë zemrën e tij për të pasur në zemër çfarë krijesat mendoj për filan, apo të dashkoj filan, apo di them shumë, tha kështu para ndaj kthej në forme, nuk ka vënë për gjë të tilla. Një person i cili, domethënë, e ka zemrën plot dhe ka të ngopur me tauhid, nuk merr me gjë të tilla. Kurse një person i cili ka mendë gjë të tilla, zemra e tij është e vobekt, zemra e tij është e uritur, ajo kërkon çdo lloj ushqimi. Nga që nuk e ka gjetur ushqimin e vërtet të tauhidit, pra ne kërkon ushqim të këto të cilën janë të vërtet smundje për njeriu. Prandaj, kush kërkon që të arritë të vërteta, ai duhet i drejtohet me Allahu subhanahu wa taala. Edhe këto ishin disa aspekte që ka përmendur Ibn Qayyim, aspektet se si i shikojnë njerëzit devotshëm mundimin e njerëzve që u bëjnë. Mundimin që u bëjnë njerëzit, se si shikojnë njerëzit devotshëm. Kjo është domethënë ajo që ka përmendur Ibn Qayyim. Dhe unë thjeshtë unë u alëzova atë që dhe Ibn Qayyim se shembullët në të vërtet të ujenë profetët dhe u dërvoqëm dhe vetë Ibn Qayyim ka qenë për i tyre dhe nëse manë më duke kam të rëguar që Ibn Qayyim vetë është përvuar edhe Shekhu Lëslami Ibn Tejmije është përvuar, shkutur në burg disa herë me Ibn Tejmije Ibn Qayyim edhe thoshtë Ibn Qayyim kur ishën një gjendje shumë të vështirë ishën një gjendje shumë të vështirë dhe mëndonjë që në sfrovë shumë mave. Non ishte ngushtu dyja nga gjitha anët, shkonim tek Ibn Tejmija thotë. Edhe sa e shikonim atë. Edhe sa dëgjonin fjalët e tij se çfarë thoshte ai, do na e largonte Allahu të gjithë sprovën. Do thonë vetë çfarë dhuratë kishte dhuruar Allahu ti njeriu, që ky domethën jo vetëm që nuk kishte probleme me veten e tij, me çështjen e domethën sprovave Ibn Tejmija, por ai ishte domthon dritë që ndihmon të tjerët. Domthon po të afrohej tek ai, domun i largoshin sprovat e tjerëve. Subhanallahu. Shoj njerëz, lutë Allahun e madhëruar të na afrojë tek ata, edhe pse numërisht jemi shumë larg tyre. Gjithashtu Ibn Qayyim e kanë marrë edhe e kanë hypur në gomar mbrapsh, edhe e kanë mbledhur nëpër qytet dhe e kanë rrahur sut njerëzve. Pse? Për një çështje. Për çështjen e divorcit. Ibn Qayyim ishte me mendimin që nëse një person e ndan gruan e tij 3 herë për një herë dhe i thotë je ndar, kjo quhet një herë. Kurse në 4 mëdhëbet, mendimi është që kjo quhet ju 3 herë, po i the 3 herë gruas për një herë, megjithëse je ndar, morë fund me sa. S'ke më punë me gru. Ky është mendimi më i njohur të 14 dhëbet. Por e vërteta është kjo që thonë Ibn Qayyim, se për këtë ka hadith sakt që transmeton nga Muslimi, nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, që në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam, në kohën e Ubejkut dhe në vitet e para të kohës Omerit radhiyallahu anhu, 3 herë ti thoshe gruas në megjithëse vetëm që je ndar, konsiderohesh i njihur. Në kohën e Profetit Ubejkut në fillimin e xhelafit të Omerit, më pas Omeri tha, unë e shoh të arsyen që tua shpejtoj këtyre të cilët ngutën. Edha përdesë ngutun po shpejtoi thotë. Ju doni 3 hoqë thotë. Do hoqë ti 3. Dhe që atë ngeli 3. Por fatikisht hadithi tregon Ibn Abbas të vojë që 1. U konzonte 1 atëherë. Edhe Ibn Tejmija, edhe Ibn Qayyim ka qenë në tullim mendimi. Fatikisht ka qenë lehtësim shumë më për njerëzit. Kurse me dhëbe thoshin 3-3. Kupton? Edhe për këtë arsye u sprovua dhe Ibn Tejmija është futur në burg për të çështën. Do të thotë çështja domethënë kontradiktore të dietarëve. Çështje diskutueshme. Ai kishte mendimin e tij, nuk shkulesh për ti. Ky është mendimi fetar, unë dal para Allahut, jap llogari për lloj mendimi. Ky është mendimi im, thon. Jap llogari para Allahut për të, edhe me atë mendim heste. U fut në burg Ibn Tejmija dhe Ibn Qayyim pas vdekjes Ibn Tejmijes ose para tipo besoj se ka qenë pas vdekjes tij, e kanë marrë Ibn Qayyim, kanë hyrë mbrapsht në gomar dhe kanë rrahur për këtë çështje.
thua çfarë do të thonë padrejti e bëri. Çfarë padrejti e bëri? I bëri padrejti kujt? I ra një qaf, i mori tokën, i vodhi, i mashtroi. Ëh? E shau, ofendoi. Askan. Por kjo është rruga. Për këtë arsye, domthonë Ibn Qayyim thotë vetë tu, ai person i cili është ngritur për hir të Allahut, për të treguar njerëzve të vërtetën, ai nuk duhet të kërkojë hak të krijesat. As nuk duhet ta mendoj, as ta mendoj me veten e tij që të hak merret për hir të hakut të Allahut subhanuhu teala. Dhe së fundi po e mbyll me ato ajete që lexuam në namazin e akşamit, që thotë Allahu subhanuhu teala, tregon domthonë për ata persona të cilët domthonë u bëhet padrejti. Walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun. Ka treguar Allahu që besimtarët kur u bën i padrejti ata, domthonë kërkojnë hakun e tyre, dhe kjo nuk është gjë e keqe fatisht. O jazao sayyatin sayyatu mithluha, edhe shpërblimi i keqes një është një e keqes si ajo. Wala man intasara ba'da dhulmi fa ulaika ma alayhim min sabil. Dhe kush, domthonë kërkon të fitojë, të marr hakun e vet, mazi vë padrejti, nuk ka për të sharje. Fa ulaika ma alayhim min sabil. Pastaj tregon Allahu më thot wal fa ulaika ma alayhim min sabil inma as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas. Por thot nuk kanë justifikim ata të cilët më padrejti njerëz. O i buhun e vilon të bëjë el hak, edhe bëjnë padrejtin në tok, pa drejt. Thot wala man sabara wa ghafara in dhalika min alam min azm al-umur. Dhe kush bën durim edhe fal, atë ta di që kjo është një gradë më të lartë, gradë vendosmërisë. Domethënë Allahu më dhurou të rregoj fillim fare që hak merresh, kjo është lejuar, por më e lartë se kjo kush është që një u të fali. Domethënë gjë më e bukur di kush është vëllëzër, që kur ti shikon një person të cilin ti e di që të bën padrejti, ti lutesh Allahut vetëm për ta, ti thosh va Allah, mëshiroje filanin, falë gjunafet, drejtoj rrugën e drejtë, na bashko zemrën me të. Kjo është një gjë më e madhe. Kush e bën këtë kë me të vërtetë, do të ka marrë një pjesë të madhe të edukatës profetike. Nëse kush e ka humbur zemrën e tij plot me urrëtie, un kam frikë atë se ky person nuk lufton për hir të Allahut, por lufton për hir të njëtes vetes vet. Domthon, ku është dallimi në një person që lufton për hir të Allahut atë që lufton për hir të, domthon, vetes tij. Një person i cili dëshiron ngrit fej Allahut, ai nuk shqetëson nëse shat ai. Por shqetëson nëse shat fej Allahut. Ndërsa një person i cili lufton për veten e tij, atë e shqetëson çdo lloj shari kundrejt tij personalisht, sepse ai në të vërtetë te vete ka gjithë problemin. Nëse ai që i cili do ngrit fej Allahut, nuk shqetësohet e parë nëse shat ai vet, edhe gjithashtu nuk hakmerret për veten e tij. As nuk kërkon që të hakmerret. E thot, kur shikon dikë që e shanë shkëta